Ata që nuk kanë paguar energjin, apo kanë bërë lidhje të palishme, u duhet të bëjnë llogarit me çesh shpërndarje. Rruga Elbasanit ishte destinacioni punonjësve të njësisë numër 1 të kompanisë gjatë ditës së hënë. Sot çesh shpërndarje është këtu në rrugën e Elbasanit në vazhdim të punës së përditshme për prerjen e të gjithë debitorëve të energjisë elektrike, gjithashtu për prerjen e të gjitha lidhjeve të palishme në rrjet. Në këtë kuadër ne po bëjmë dhe sistemimin e linjave ajrore, të cilat janë të padomosdoshme, po i demontojmë ato për të liruar trotuarët dhe rrugët. Ndërprerja e energjisë për debitorët pritet të shtrihet edhe në zona të tjera. Ditën e vazhdim do të jemi dhe në zona të tjera të Tiranës, duke shtrirë në gjithë qytetin për të prerë të gjitha lidhjet e jashtëligjshme dhe të gjithë abonentët të cilët nuk paguajnë faturat e energjisë elektrike. Të gjithë qytetarët duhet ta kuptojnë që do të furnizohen me energji elektrike vetëm ata abonentë të cilët do të paguajnë rregullisht energjinë elektrike. Numri familjeve që nuk paguajnë energji mbetet i lartë, ndonse kompania ka arritur nivelin e arktimeve pas aksioneve të ndërmarra her pas here.